Miqtë të dashur, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me Mysafirin e ftuar. Pra, do të flasim për medaljen presidenciale për kontributët dhënë për liri dhe pavarësi Kosovës. Pra, presidenti i Republikës Kosovës, Zoti Hashim Thaçi, ka nderuar me medaljen presidenciale jubilare të 10 vjetorit të pavarësisë edhe kolegët e mi të Radio Televizionit Publik të Kosovës, Zotri Nuhi, Bytyqi, gazetar dhe redaktor, po ashtu dhe Abaz Zekën, kamerman, të cilin nuk e kemi në studio, por që e përshëndesim. Mirë mëngjesi. Mëngjesi. Edhe mirë se erdhe në studio në programit të mëngjesit. Mirë gjeta, faleminderit për ftesën. Presidenti i Republikës Kosovës ju ka nderuar edhe juve, ka vlerësuar punën që ju keni bërë vite më parë në lirinë dhe pavarësinë e këtij vendi. Ju ka nderuar me medaljen presidenciale jubilare të 10 vjetorit pavarësisë, me cilën ka nderuar shumë figura të ndritura të vendit. Po besoj se ndjeni mirë apo jo? Patjetër. Kjo medalje konsideroj se shpreh vlerësimin më të lartë të institucionit të presidencës së Republikës Kosovës për punën e njerëzve të cilët në rrethana të vështira kanë arritur që të kontribuojnë ne si gazetarë në informimin e opinionit të gjerë, kurse personalitetet e tjera në mënyra të tjera, në shkencë, në arsim dhe në shëndetësi dhe në profesionet e tyre. Unë edhe dje kom falenderuar publikisht presidentin Thaçi për këtë medalje, për mua dhe kolegun tim Abazin, por njëkohësisht kam theksuar se kjo mirënjohje nuk është mirënjohje vetëm për mua dhe Abazin. Kemi në ndërkohë pamje nga ceremonia që është bërë. Thotë kjo mirënjohje kam deklaruar se nuk është vetëm mirënjohje për punën time dhe të Abazit, por edhe mirënjohje për punën e shumë kolegëve tjerë, gazetarë, edhe me përvojë, por edhe gazetarë të ri, të cilët e kanë dhënë provimin e tyre profesional dhe adhetar në rrethana të vështira, sidomos në rrethanat e luftës, kur as nuk ke pas guximin që të tregosh se je gazetar, sepse policia dhe ushtria serbe ka gjurmuar njerëzit të cilët kanë informuar nga zonat e luftës dhe pasojat kanë qenë shumë të mëdha se ne zihemi me materiale, me gjerime të ushtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, gjerimet të drejtuesve të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe me gjerime tjera. Ka 43 vite që jeni në këtë profesion, edhe po besoj si pjesë rëndësishme të karrierës tuaja e keni pikërisht këtë periudhën e raportimeve në krizat në për të cilat ka kaluar Kosova. E kujtojmë pak si ka qenë, e përmendet ju që ka qenë shumë vështirë, sidomos për profesionin e gazetarit. Tash në rrethanat të lirisë, kur kemi edhe shtetin, ndoshta është lehtë me fol, sinqerisht. Është e pa imagjinueshme se si gazetarët në të rrethana kanë kryer misionin e vetë, jo vetëm profesional, por gazetar. Unë në atë kohë, si e dini në vitet 90, policia serbe na ka dëbuar me dhunë nga këto objektet Radio Televizionit Prishtinës dhe kemi mbetur një kohë pa punë mirë, po kur shpërtheu lufta në Drenicë, unë jam paraqitur vullnetarisht që të angazhohem në informimin nga zonat e luftës, sepse në atë kohë zakonisht raportohej përmes telefonit dhe nga Prishtina. Dhe nuk ishte imazh, asnjë imazh. Po kjo është paraqitja e parë publike e zëdhënësit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, zotit Jakub Kasliqi, xhiruar pikërisht nga Abazi. Kujtohet kjo ditë kur kemi shkuar në Kleçk, në shtabin e njësitit Qeliku, më vonë të brigadës 121 të QK-s, edhe kemi arritur të realizojmë këtë paraqitje parë publike, që është paraqitje historike, dhe ne kishim derin që të realizojmë këtë ngjarje. Duhet të përkujtoj se kontaktet me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës ka ndihmuar gazetari i atëhershëm i zërit javor Florim Gashi, cilin kam nep të familjes, dhe ai më ka lidhur me Hashim Thaçin në fshatin e tij, në shtëpinë e tij në Drenës të Zatriçit, bashkë me babain e tij, Jusuf Gashin, komandant Bacën, i cili ka qenë zëvendës komandant i shtabit rajonal për ushtrisë shqiptare të Kosovës për rajonin e Drenisë. Do thotë aty ka qenë kontakti i parë me njerëzit kryesor të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Në atë kohë nuk tregoi funksioni as emri as mbiemri.
Dhe ne kemi arritur që të vëmë kontaktin e Besoj parë me edhe zotin për Thaçi. të vënë kontakte, ka qenë e vështirë atëherë? Shumë e vështirë sepse ishin rrethanat e tilla. Policia dhe ushtria serbe kontrollonte të gjitha hyrje daljet nga Prishtina. Rreziku më i madh ishte për me depërtu në zonat jashtë Prishtinës. Edhe nuk dinim ku ka patrulla policore. Kishim kamerën me veti edhe kasetat, arrinim ato t'i maskonim për gepeket të makinave edhe në këtë drejtim na ka ndihmuar shumë veprimtari i logjistikës dhe i Këshillit të Emergjencës të Republikës së Kosovës, Shaban Hoxha, Zenel Kastrati, Sali Zariqi, profesor Ymer Halimi dhe shumë veprimtarë të tjerë. Tash është e pamundur t'i përmendi edhe ndoshta mund t'i bes borxh dikujt, por të gjithë ata që më kanë ndihmuar mua dhe bazën në kohën e luftës do t'i përfshin në një libër të cilin e kam përfunduar si tekst. Tash jam në fazën e redaktimit të tij dhe me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës ky libër do të botohet së shpejti dhe Po besoj libri me kujtime. Përfshin vetëm këtë periudhën e luftës apo në përgjithësi krejt ngjarjet kryesisht që i ke përcjell? Përfshin gjitha të ngjarjet unë që kam pas rastin të përcjell si gazetar edhe para luftës prej vitit 1981 kur kanë qenë demonstratat shumë masovike në Prishtinë dhe në qytete të tjera të Kosovës. Kemi këto dhe disa pamje të tjera. Mund ta tregoni çfarë periudhë? Këto janë pamje nga protestat në prill dhe maj të vitit 98 në Prishtinë. Ky është dokumentari i parë që kemi realizuar për Shtëpinë Qendrore të Kosovës gjatë qershorit dhe pjesës parë të korrikut vitit 98. Dhe ky dokumentar është transmetuar në televizionin shqiptar. Këtu është general Agim Qelaj, tani dëshmor, Habib Zogaj, po ashtu dëshmor, dhe shumë figura të luftës së Shtëpisë Qendrore të Kosovës me të cilët kemi pasur raste dhe nderin që të takohemi në, si tha zoti Thaçi, në istikamet e luftës, në trevat kur populli ynë organizoi rezistencën armatosur me mbështetjen e Bashkisë Ndërkombëtare, me mbështetjen e aleatëve tanë, Shtetet Bashkuara të Amerikës. NATO-n arriti që pas shumë sakrificave, pas rënies heroike të mira dëshmorëve, martirëve dhe sakrificës së përgjithshme të popullit të Kosovës, arriti që në qershorin e vitit 99 të gëzojë lirinë. Unë besoj se e gjithë kjo periudha e raportimit në luftë ka qenë e veçantë Është e vërtet. Ajo është dominante. Keni ndonjë rast veçantë të cilin ju emocionalisht e keni ndjerë më shumë e do të doni ta ndani me shikues të programit Mëngjesit? Nuk duhet të zbuloj gjitha ato detajet. Po besoj që do t'i përfshish edhe. Duhet të befasoj edhe lexuesin, edhe nuk do t'i zbuloj tash para kohë, por kam shumë vlerësimet më të larta për njerëzit tanë, për të rinjt, për plesht, për plakat, për fëmijët, cilët në rrethanat e luftës kur nuk janë ndërzuar. Pas ofenzivave kanë dalë nga shtëpit, në për male, në për shkollat të demoluara, të djegura, në për xhami, në për kisha, në për objekte tjera, por ata kurse si kanë pa të zhgënjur. Kanë pas një koraj të lartë, një vullnet të madh për të mbështetur Shtëpinë Qendrore të Kosovës dhe kanë mbështetur fuqimisht Shtëpinë Qendrore të Kosovës deri në shërimit përfundimtar të saj. Këtu mund të përmendi organizimin e mësimit në rrethanat luftës në shumë vise të cilat janë kontrolluar nga Ushtria Qendrore e Kosovës, pas djegjeve të shkollave, pas dëbimit të nxënësve nga shkollat, në disa zona është arritur që të mbahet mësimi për fëmijët shkollave fillore. Në malet e Berishës, më hollësisht në grykën e Kishnarekës, është organizuar mësimi në tenda, najloni. Ashtu ka qenë mundësit, po vullneti ka qenë i madh edhe mësuesve, edhe udhëhesve të fshatit Kishnarekë dhe fshatra tjera për rreth ku kanë gravituar në atë shkollë. Dhe ne kemi edhe gjerimet, po tash këto jo, po i kemi gjerimet që cilat janë arkivuar dhe janë digitalizuar, një pjesë e tyre, kush janë nxënësit, tash janë student, tash janë
kanë mbaruar fakultetet e ndryshme, janë ekspertët lamive të ndryshme, cilët kom kontaktuar pas luftës, dhe kam bërë një skenar bashkë me Ilir Kabashin, kolegën tonë, për të realizuar një film dokumentar për ata fëmijë, cilët janë shkolluar në rrethanat e luftës dhe tani kanë arritur sukses në shumë lami. Do të ishte, po besoj, një dokumentar mjaft interesant. Kemi aplikuar në qendrën kinematografike të Kosovës, besoj që do ta mbështesin këtë projekt shumë të rëndësishëm që flet për vullnetin e trive, për vullnetin e mësuesve, për vullnetin e popullit, për gatishmërinë e ushtrisë së Kosovës për të organizuar mësimin edhe në ato rrethana. Zoti Bytyqi, 43 vite në gazetari nuk janë pak. Një profesion të cilin ju e keni ushtruar me shumë dashuri dhe përkushtim. Pra, keni kujtime të periudhës para luftës, pas luftës, ka ndryshuar në ndërkohë rrethanat të bërit? Ka ndryshuar, shumë ka ndryshuar. Mundësit e gjithçka tjetër. Mundësit teknike tani janë tjera, krejt atë fillimisht kemi gjiruar me gjirime, me film, me film. Duhet të bëjë filmi, të kemi fatmirë Hadrin, i cili ka gjiruar një me film, pastaj kemi kaluar me kaseta tjera. I po përshëndesim kolegun Fatmir Hadrin, ne kemi këtu në studio. Tash pas 40 vitesh në bërë ndryshime rëndësore në drejtim teknologjia informative ka rritë të përtoj, gjerimet mund të të lidhësh drejt për drejt edhe në program, atës kemi pas mundësi drejt për drejt të lidhemi, mund të është më zhvillu filmi, më montu, pastaj më transmitu, edhe tani janë mundësit më të mëdha, edhe njerëzit kanë kryer akademit ndryshme edhe për regjisor, edhe për kameraman, edhe për gjitha profilet cilët e bëjnë televizionin, edhe gazetarët, cilët tani nuk frigon nga cenzura. Në atë kohë ka pasur cenzurë të madhe, ka qenë një televizion, ka qenë një gazetë lindje, edhe disa revista, por partia Lidhja Komunistëve ka pas ndikimin e vetë në gjitha strukturat e medjave, dhe ka qenë një cenzurë e rreth, mirë po ata gazetarët cilët edhe redaktorët cilët e kanë pasur shpirtin për të informuar dhe për të rrezikuar, kanë arritur që të japin disa informacione, mini komente, edhe në ato rrethana, edhe pse kanë dihet që kanë pasur suspendimet, masat ndëshkimore, ka pasur raste edhe që dënuar edhe me burg, por vullneti dhe gatishmëria për të sakrifikuar dhe për të informuar opinionin ka qenë më e madhe se sa këto masa. Po për periudhën sot? Po, tash demokraci, jemi shtet demokratik dhe ku edhe fjala lirë, mendimi i lirë është i garantuar me kushtetutë dhe me ligj. Ne shpesh në portale ndryshme hasim edhe fyrje të njerëzve që e drejtojnë shtetin e Kosovës, por nuk merren mosa, do thotë nuk kanë pasojë nga ato fyrje. Unë nuk duhet të them se tash çdo gjë është fyrje, por ne duhet të përmbahemi para publikut, se nuk mund të thuhet gjithçka në media. Tash kjo pjesa e digitalizimit po jep mundësi të gjithëve. Po, mjerisht edhe ka pasojë edhe të negative, edhe pse nuk angazhohem që të mos thuhen gabimet e njerëzve që drejtojnë vendin. Ato duhet të thuhet patjetër edhe të demaskohen në media, në gazetarët duhet të luftojnë duke negative. Mirë po fyrjet e ulta për që të cënojnë dignitetin personal, dignitetin familjar të njerëzve, ato në gjitha vendet e botës, edhe vendet më demokratike nuk janë të ndaluara, por konsideroj se gazetarët e rinj tani kanë kushte më të mira, edhe teknike, edhe të tjera për të punuar si gazetar, për të kryer më me sukses misionin e vetë si gazetar. Populli ynë është ballafaquar, si e dini ju, edhe në kohën e territ informativ, pas vitit 1990, kur mbyll televizioni Prishtinës, Radio Prishtina, Relindja, ka qenë vërtet me një terr informativ. Nuk ka pas informacione çka po ndodh, ka pas ndonjë informacion pak me vonesë, për mes kanale ndryshme. Mirë po, tani janë rrethana tjera, ka disa televizione, disa gazeta, disa portale, dhe informimi mund të bëhet në çdo kohë. Është shumë më i lehtë. Lajmi depërton dhe shpërndahet shumë më lehtë. Unë po është një pendantri në punën tuaj, vetëm deshta që ta ndaj edhe me shikuesit. Në këtë libër, zoti Bytyqi ka shënuar të gjitha Përmbajtjet e gjirimeve më të rëndësishme,
gjatë kohës luftës, vitit 1998-99, por edhe pas luftës tubimet përkujtimore, vizitat e liderëve botëror në Kosovë, presidenti Clinton, ish sekretarës shtetit Madeleine Albright, kryeministit Tony Blair dhe të shumë personalitetet tjera të diplomacisë botërore cilët kanë ardhur pas çlirimit të Kosovës për ta vizituar Kosovën. Dhe ne këtu i kemi digitalizuar një pjesë të tyre dhe falë mbështetjes së Ministrisë së Kulturës, tani presim që të digitalizojmë edhe pjesën tjetër të këtyre xherimeve, të cilët janë thesari i çmueshëm për historinë më të re të popullit të Kosovës. Këto ne rastësisht kemi xhiruar me bazën, por këto xherimin vërtet një thesar i cili duhet të jenë në arkivin e Po keni Kosovës. Që bëni diçka me këto materiale? Patjetër, unë kam përgatitur një skenar për një seri dokumentare, cila do të realizohet me rastin e 20 vjetorit të fillimit të rezistencës armatosur në Kosovë, pikërisht si bëhen 20 vite, kurse vitin ashëm bëhen plotësisht 20 vite nga çlirimi i Kosovës, dhe ne dëshirojmë që përmes këtij dokumentari ta pasqyrojmë rrugtimin e popullit tonë gjatë luftës për liri dhe pas luftës. Këtë projekt e kemi dorëzuar Qeverisë së Republikës së Kosovës, presim përkrahjen e kryeministit Haradinaj dhe të kabinetit e tij. I kemi informuar dje edhe presidentin Thaçi për këtë projekt i cili ka mbështetur plotësisht. Po ashtu edhe kryetarin e Parlamentit të Republikës së Kosovës dje kam informuar për këtë projekt tonin. Do ta kem këto ditë një takim konkret për të konkretizuar dhe obligimet e institucioneve tona për të mbështetur këtë projekt, sepse tani kemi shtetin, edhe unë kam planifikuar që të angazhoj një ekip të gjerë profesionistësh, duke filluar nga gazetarët, me provoj, nga regjisorët, po ashtu me provoj kameramanet, montazherët, kompozitorët, të gjitha profilet që duhet të marrin pjesë në një seri të tillë shumë serioze dokumentare, e cila planifikoj që të, si bartësi i këtij projekti, të realizohet, përkthehet në gjuhën angleze, të titrohet dhe të dedikohet edhe opinionit botëror, se nuk kemi nevojë në një tjetër i dim çka ka hjek populli, çka kemi hjekën e gjithë, por duhet ato sakrifica pasqyrojmë një realitet, një histori. T'ja pasqyrojmë edhe botës, sepse një pjesë e botës, cilët janë sidomos disa shtete që ende s'e kanë njohur, nuk besojnë çka ka bërë Serbia këtu. Edhe prapë nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, edhe bën aleancë me Serbinë. Pra, ky dokumentar pritet të jetë gati për 20 vjetorin. Dhe tash që ta kemi përkrahjen e institucioneve tona, paralelisht komendonja 3 ekipet të krijoj dhe filloj puna në realizimin e serisë një dokumentar me këtë përkushtim që e thuani ju, merr kohë. Merr kohë, normalisht po të thash 3 ekipe paralelisht. Konsiderohet tash me filluar në gusht dokumentarin e parë, pastaj çdo muaj nëse ke arrim të zëm hapin dhe deri në qershor të vitit të ardhshëm të jetë finalja dhe ajo të jetë publikisht paraqitet me rastin e shënimit të 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës, të publikisht të promovohet filmi përmbledhës dokumentar, i cili dëshmon rezistencën armatosur, mbështetjen e ushtrisë së të Kosovës, sakrificën e popullit, sidomos popullatët civile në rrethon e lufte, por edhe pas luftës, edhe konsiderojmë se në këtë mënyrë e kryjmë obligimin tonë për të dëshmuar se më të vërtet ata gazetarë dhe kameramanët cilët duhet të punojnë, por për të rrezikojnë, mund të kryejnë me sukses misionin e tyre profesional dhe adhëtar. Këtu do të përkujtoj se vetëm shkurtimisht sepse kemi hyrë te termini i lajmeve. Tash e përfundoj. Një pjesë e dokumentarëve do të jetë edhe si dëshmi për krimet që ka bërë Serbia në Kosovë. Kemi shumë dëshmitarë që për fat kanë mbijetuar nga shumë masakra. Nga çdo masakër, po rrëfimet e tyre kemi xhiruara për një herë pas ndodhes masakrës, edhe ato një pjesë e tyre nuk kanë dalë fare në opinion. Dhe konsideroj se kjo është një rast i mirë që t'i tregojmë botës se lufta jonë ka qenë lufta e drejtë për liri dhe populli ynë meriton të ketë një tretman më të mirë në botë, qytetarëve tanë t'u jepen vizat edhe mos mbeten të izoluar padrejtësisht,
serbet, maqedonët, të gjithë kanë drejt televizit, kurse populli e ka një lloj embargo në këtë drejtim. Konsiderojmë se këto barriere do të hiqen dhe institucionet tona do të punojnë në këtë drejtim më tepër. Zoti Bytyqi, faleminderit shumë për kohën që ofruat për shikuesit e programit të mëngjesit për ndarë këto kujtime nga puna juaj si gazetar. Faleminderit shumë, falenderoj juve dhe gjithë kolegët e Radio Televisionit të Kosovës, me cilët kam raporte korrekte, bashkëpunime profesional dhe cilët më kanë mbështetur dhe tash shpejt ku të krijohet ky ekipi për këtë seri dokumentare do të jemi bashkë në një projekt shumë të rëndësishëm. Faleminderit. Faleminderit. Pra, të nderuar shikues, është koha tani të kalojmë lidhjen te kanali 3 i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ. Kthehemi pas pak.